në këtë konferencë të kryeministrit që gjen një vëmendje të jashtëzakonshme, një vëmendje shumë të madhe nga gazetarët atje të cilët janë të interesuar. Edhe ne jemi të interesuar të dim se çfarë është duke ndodhur dhe kush është prapa kësaj edhe cili është epilogu apo është një krizë që është duke vazhduar edhe më tutje. Teksa vendosim përsëri këto pamje të kolegëve. Na em që me Z, sepse është distancë shumë e madhe, po me Z na qartësojnë se të shtënat kanë vazhduar edhe gjatë ditës. Do të provojmë të ndërruar shikues pra të marrim reagime sa i përket këtij rasti të rënë të vrasjes së policisë, siç e kemi parë edhe në pamjet të mëhershme për ngushëllimin e familjes Bunjakun në Samadresh të vushtrisë ka shkuar edhe kryet.